Dhe i deklaratave të emisarit special për dialog, Miroslav Lajçak, i cili tha se Kosova duket të ndryshoj kushtetutën për formimin e asociacionit, por qeveria Kosovës ende nuk ka reaguar për të sqaruar nëse dhe në Prishtinë Lajçak e ka hapur temën e ndryshimeve kushtetuese. Reagime të ashpra ka sjell në Kosovë deklarata nga Beogradi e emisarit special të BE-s për dialogun Miroslav Lajçak. Ndonë se vetëm një ditë më herët, Lajçak përfundoi vizita në Kosovë. Në konferencën e tij nuk i përmendi ndryshimet kushtetuese për të themeluar asociacionin, por këtë e bëri në Serbi. Për këtë deklarat, ende nuk ka reagim nga qeveria e Kosovës, por kundërshtim ka pasur nga krye parlamentari Avjosa Osmani. Ajo i ka quajtur të pavërteta deklaratat e emisarit special duke thënë se gjatë takimit me të, asnjëherë nuk ishte thënë se pajtohet që asociacioni të themelohet në përputhje me marrëveshjen e vitit 2015. Kryetarja e kuvendit është shfaqur e bindur se nuk ka shumicë absolute për ndryshime kushtetuese. Kam thënë pikrisht të kundërtën që duhet të respektohet vendimi i gjykatës kushtetuese lidhur me asociacionin. Dhe e dyta, sa i përket konstatimit të tij lidhur me ndryshimin e kushtetutës, e them me përgjithësi të plot se gjatë takimit un kam deklaruar që duhet të respektohet kushtetuta e Republikës së Kosovës dhe nuk mund të themelohet asnjë pushtet i tretë, e ashtu më pak organe me kompetenca ekzekutive. Se në takim me Lajçakun është folur për asociacionin e kamohuar edhe lëvizjave të vendosje, ndonë se emisari BE-s ka deklaruar se në 25 takimet e ti në Prishtinë, askush nuk ka qenë kundër themelimit të këti mekanizmi. Për partinë e Kurtit është e papranueshme të diskutohet për ndryshime kushtetuese. Zoti Lajça ka mund ta diskutoj me partitë e tjera, por jo me lëvizjen vetëvendosje sa i përket asociacionit. Ndërsa sa i përket ndryshimeve kushtetuese, ne tashmë kemi vendimin e gjykatës kushtetuese që ka hedh poshtë marrëveshjen për asociacionin dhe tashmë këto ndryshime janë të panevojshme. Njësoj ka reaguar edhe deputeti i LDK-s Ismet Beqiri. Ai ka shkruar se kushtetuta e Republikës së Kosovës nuk mund të ndryshohet për kurpar asociacioni. Gjykata kushtetuese ka thënë fjalën e saj për këtë çështje, asgjë për te i kësaj. Ajo mund të ndryshohet, plotësohet, por jo asnjëherë për ta rrezikuar dhe humbur sovranitetin dhe integritetin e Kosovës. Se nuk do të ketë ndryshime kushtetuese për asociacionin e thotë edhe PDK-ja. Po mendoj se është një deklarat krejtësisht e pa vend, apo diçka që nga institucionet tona asë që duhet të mirë të parasysh. Po flasim për ndryshimin e kushtetutës, për një asociacion të komuna që ne e konsiderojmë shumë të dëndshëm në rast se ai do të ketë kompetenca ekzekutive. Deputeti AOK-s ndërkaq Time Kadria i tha se qëndrim tjetër kishte Lajçak në Kosovë e tjetër në Serbi. Nuk është një deklaratë e duhur kjo që ka bërë zoti Lajçak, sepse tjetër qëndrim edhe veprim kishte sa ishte në Kosovë dhe në takimin që ka zhvilluar me gjithë liderët e partive politike, po edhe me ambasador. Kjo nuk është qëndrim edhe veprim i duhur. Në përfundimin e vizitës së tij në Kosovë një ditë më herët, Lajçak tha se nuk mund të ketë marrëveshje gjithëpërfshirëse mes Kosovës e Serbisë pa asociacionin, që tha se duhet të bëhet sipas vendimit të gjykatës kushtetuese.